Kështu Kosova vazhdon të ketë, sipas dënave zyrtare, rreth 30% pa punë. Papunësia ndërsa vazhdon të jetë më e lartë për gratë, rreth 40%, dhe në nivele tërësisht alarmante për të rritë, plot 55%. Në kushtet të tilla, rreth 35% e qytetarëve jetojnë në varfëri, 12% prej cilave në varfëri skajshme.